Special and effort. Semaili. Intervist ekskluzive me Blerin Gjemailin, njëri nga futbolistët më të mirë të vicekampionit në Calcioligën italiane. Ky djalosh esmer dhe njëri nga futbolistët më të mirë shqiptar në Evropë, flet për karrierën e tij në Napoli dhe reprezentacionin e Zvicrës. Premte, ora 22:05 minuta, ekskluzivisht në TVM2, rrjetin toksor dhe satelitor. Autor, Sami Ademi. Falemndrojmë me TV Dishin për këtë intervistë. Njeri Gjemaili!